Gjykata ka lënë të lirë ish deputetin e Partisë Socialiste Alqi Blako pas rreth 5 muajsh pas hekurave për çështjen e inceneratorëve. Gjykata ka vendosur ndryshimin e masës për Blakon, duke e kaluar në arrest shtëpie pas të ish deputeti socialist kishte kërkuar disa herë lehtësimin e masës ekstreme ndaj tij. Ish deputeti Alqi Blako është liruar nga burgu pasi gjykata pranoi kërkesën e tij për zëvendësimin e masës në arrest shtëpie. Gjyqtarja e gjykatës së posaçme, Irena Gjoka, pranoi sot kërkesën për zëvendësimin e masës së sigurisë në arrest me burg në arrest shtëpie për ish deputetin socialist të arrestuar për aferën e inceneratorëve. Si ish zyrtar që përfaqësonte nivelin më të lartë në punësit civil në Ministrinë e Mjedisit, Blako akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre, pasi SPAK këngul se ajo vetëm u implikua gjatë procedurave për inceneratorin e Fierit, por edhe firmosi shkresa që detyrsuan Trualin, dhe të cilin do të ndërtohej inceneratori. Gjithashtu i ati u punësua si drejtori këtij kantieri që SPAK e konsideron një formë korrupsioni të sofistikuar. Gjatë seancës së fundit gjyqësore të mbajtur në maj të këtij viti, ai këmbgulej për pafajësi, moskompetencë për të firmosur shkresa se nuk kishte asnjë mundësi ndikimi për vendimarrjen për inceneratorin. Pasi në atë kohë Blako tha se kishte qenë i punësuar në presidencë. Ish deputeti Blako është vendosur një herasi edhe nën hetim pasuror, ashtu sikurse ishte prori i tij Lefter Koka që pret në paraburgim mbylljen e hetimeve, megjithëse ka dorëzuar disa shkresa për të lënë qelin. Deputeti Belind Këlliçi në një deklaratë për mediat nga Selia e Partisë Demokratike komentoi lirimin nga burgu ish deputetit Alqi Blako. Sipas Këlliçit, Blako ka lënë qelin me urdhër të vetë kryeministrit Edi Rama, pasi sipas tij është siguruar që ai nuk do të këndojë nga qelia. Ai thekson se ish deputeti ka bërë burg për partinë dhe se 2 ose 3 vjet për 10 miliona euro ia vlen në fund të fundit. Deputeti socialisti përfshirë në aferën e inceneratorëve me këmbët e veta dhe të atit, por me kokën dhe trurin e Edi Ramës, pas 6 muajve në qeli, sot është dërguar qetësisht në shtëpinë e tij. Vetëm pasi ka dhënë garanci se nuk do të fliste dhe nuk do të prishte punë partisë dhe udhëheqësit suprem. Vetëm pasi kupola ka marrë vendimin për skemën e re që do të ndjek dhe që përfshin vetëm një kokë turku, atë të Klodian Zotos. Ndaj alibia që gjendet për Alqi Blakon është komplet një farsë, ashtu siç është farsë dhe i gjithë procesi hetimor i inceneratorëve, i cili nuk prek trungun, por shkund vetëm gjethet. Kokat e aferës janë të lirë dhe vendosin se kush hyn dhe kush del nga burgu, kush aratiset dhe kush shpallet në kërkim apo kush e bën burgun e lehtë nga shtëpia. Në fakt, të gjithë shqiptarët sot e dinë se kokat dhe përgjesit e vërtet të aferës e inceneratorëve janë Edi Rama, Erjon Veliaj, Angela Gaçi dhe Arben Ametaj. Kryetari i Partisë Lirisë, Silir Meta, është shprehur se lirimi i ish deputetit Alqi Blako nga burgu ishte goditje fatale për drejtësi. Në një deklaratë për mediat, Meta tha se lirimi i tij tregoi sot se në krye të aferës së inceneratorëve është Edi Rama. Lirimi i djeshëm i Alqi Blakos është një goditje fatale për sistemin e drejtësisë. Është një ekzekutim moral i saj i bërë me urdhër të Edi Ramës. Ashtu si zbën ato amnistit e tërthorta për oligarkët dhe ndërko fut në burg 82 vjeçaren nga narta e Vlorës për kotecin pale. Ky është shteti band i Edi Ramës. Dhunon qytetarët e thjesht dhe të pambrojtur dhe është i pamëshirë shumë ta dhe merë në mbrojtje shkaktarët e dëmeve më të mëdha që janë bërë jo vetëm shtetit, por edhe financave publike dhe qytetarve, që paguajnë me taksat e tyre koncesionet. Në një takim me antar të partisë në Memaliaj, Sali Berisha hodhi akuza për qeverinë duke akuzuar kryeministrin për sjelljen e tij më të egër ndaj qytetarëve pas Enver Hoxhës. Ndërkohë në Gjirokastër, ku ai zhvilloi takimin e përjavshëm me gazetarët lokal, Berisha u ka bërë thirrje shqiptarëve që të ngrihen në protesta të përgjithshme në të gjithë vendin për të ardhur në vend dinjiteti i tyre. Kemi njëri që në mënyrë absolute nuk është as demokrat, as socialist, as i pa parti, por njëri që me ekipin e ti sillet ndaj qytetarëve shqiptar, në qoftë se heqim
burgjet dhe kampet e përqendrimit më egër, më shpërfills se kushdo tjetër në historinë e këtij vendi. Në qoftë se i mbajmë ato, pas Enver Hoxhës, ky është i dyti. As nuk është socialist, as nuk është demokrat, as nuk është i paparti, ky është një hajdut që vjedh nga mëngjezin darkë, është një hajdut që pasurinë dhe lumturinë e tij e ndërton mbi fatkeqësinë e shqiptarëve, mbi përzënjën e tyre nga Shqipëria, është një hajdut që beson se mund t'i mashtrojë, mund t'u servirë shqiptarëve gjithçka dhe t'i mashtrojë. Ndaj dhe shfrytëzoj këtë takim me ju për t'u bërë thirrje edhe një herë. Shqiptarëve kudo që janë, arsimtarëve, mjekëve, infermierëve, punojësve të ndërmarrjeve publike, e në veçanti bizneseve të vogla, të cilët po jetojnë një tirani të vërtet të çmimit të energjisë dhe taksave që kanë dhe që i presin, të ngrihemi kundër këtij dhunimi të çdo norme ligjit për një vend të lirë dhe t'i japim, t'i presim Edi Rams faturën që meriton. Pas takimit të krerëve të opozitës, u dakordsua dalje në zgjedhjet e ardhshme lokale me një kandidat të Përbashkët, por duket se rruga që ata propozojnë është ndryshme nga njëri tjetri. Aleatët e Partisë Demokratike kërkojnë dalje me një kandidat të Përbashkët në zgjedhjet e ardhshme lokale, por cilat janë rrugët që aleatët kërkojnë për të arritur në një emër? Fatmir Mediu, kreu i Partisë Republikane, thekson se dy janë propozimet e bëra si aleat në takimin me ish kryeministrin Berisha. Sipas tij, sondazhet me kandidatët është propozimi kryesor për të arritur në një emër të Përbashkët, gjë e cila konfirmohet edhe nga kreu i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar Dashamir Shehi dhe ai i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka. Por nga ana tjetër, një propozim është bërë ai i primareve të hapura në të gjithë vendin. Gjithashtu, aleatët nuk konfirmojnë ende nëse do të kenë kandidatët e tyre në primare, kjo referuar edhe mënyrës së teknikaliteteve me të cilat ky proces do të mbahet. Por pavarësisht të gjithave, aleatët konfirmojnë se do të ketë edhe takime të tjera për të arritur në një marrëveshje në opozitë. Ish kryeministri Berisha është shprehur i vendosur në zhvillimin e primareve të hapura edhe për simpatizantët, teksa kaftuar edhe aleatët që të jenë pjesë e tyre, ndërkohë ka lënë derën e hapur për diskutimin e modaliteteve të tjera. Ambasadoria e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, ka takuar për ditën e sotme në ambientet e kryesisë së kuvendit, kryetarin e Komisionit të Ekonomisë, socialistin Eduard Schalsi. Gjithashtu në takim ambasadoren e SBA-s ishte edhe nënkryetarja demokrate e këtij komisioni, Sorina Koti. Për këtë takim ka folur nënkryetarja e Komisionit të Ekonomisë, Sorina Koti, e cila u shpreh se Kim kishte shprehur shqetësimin mbi pastrimin e parave në Shqipëri, duke i kërkuar që të merreshin më shumë me detyrat për mirëqenien e qytetarëve. Ambasadorja shprehu shqetësimin që ndoshta pastrimi i parave është një nga problematikat më të mëdha në Shqipëri, të cilën dhe ne e cilësuam si një nga pikat kryesore e cila do të cënonte sistemin bankar. Kishim korrupsionin e lartë, kishim përsëri tenderat publik, inceneratorët, të cilët janë pjesë e diskutimeve tona të përditshme. Ambasadorja theksoi që reforma duhet të jenë akoma dhe më të thella, duhet të jenë më agresive dhe personat të cilët duhet të shkojnë në burg një ditë duhet të shkojnë në burg. Cilësova është që pjesa e qeverisjes mban pjesën më të madhe të peshës në këtë gjë, sepse janë ata që qeverisin, opozita është denoncuese, është në teren, është me qytetarët, por nuk mund të mbaj kurrë përgjegjësinë që pse nuk po funksionon shteti të drejtës apo institucionet publike. Kjo ishte ajo që unë raportova tek ambasada amerikane. Deputetja e Partisë Demokratike Irida Tabaku ka folur pas mbledhjes së zhvilluar nga ERE për shtyrjen me një muaj të vendimit fillestar për rritjen e çmimit të energjisë elektrike për konsumin mbi 800 kW. Tabaku deklaroi se çmimi po përcaktohet pas kërkesave të qeverisë dhe këtë ajo e cilësoi si uzurpim dhe marrje të kompetencave. Bordi të ERE-s, ku shumë nga ju në fakt ishin po këtu, kërkova që çmimi i energjisë elektrike të mos rritet për 100.000 familje shqiptare, sepse
korporata energjetike i ka të gjitha burimet financiare për ta përballuar situatën. Buxheti i shtetit i është vendosur në dispozicion, burimet financiare janë atje dhe tarifa e rritur kaq lart për familjet shqiptare do ishte barr e jashtëzakonshme për shtresën e mesme. Thash njëkohësisht që çmimi i energjisë elektrike varet nga tregu jashtëm. Vetëm 40% e energjisë elektrike që sot konsumohet në Shqipëri merret nga tregu jashtëm, 60% varet nga faktorë të brendshëm. Mos e rrisni thash çmimin, sepse ndoshta në bursa nesër do të bjerë çmimi i energjisë elektrike. Sot mbledhja u bë për të më dhënë mua të drejtë, që kisha të drejtë për të gjithë elementët. Në bursa çmimi ra me 7%, shpenzimet e kompanisë nuk u rritën, pra ishte e panevojshme rritja e çmimit. Unë kërkova që jo të shtyhet me një muaj zbatimi, po kërkova që të revokohet vendimi dhe çmimi i energjisë elektrike mos të rritet. Të gjithë antarët e bordit që sot folën, në fakt janë debate që unë mund t'i kem me kolegët socialistë në parlament, sepse thjesht po mbronin qëndrimin dhe vendimin që i kishte sjellë qeveria. I kërkova antarëve të bordit të erës që të ngrihen mbi pozicionet e tyre, të ngrihen mbi ndoshta edhe pikpamjet e tyre individuale, qofshin ato të majta ose djatha dhe të vendosin në interes të shërbimit publik dhe në interes publik. Fatkeqësisht kjo nuk ndodhi. Ato kanë konceptin që janë një varësi drejtorie, një drejtori varësie e ministrisë. Kështu folën sot dhe kështu e kuptojmë ne varemi nga qeveria. Është fatkeqësi për antar të një bordi të pavarur, që duhet t'i raportojnë parlamentit, që duhet mbrojnë interesin publik, të thonë që ne varemi nga qeveria. Kur votojnë nga parlamenti, janë përgjegjës për para parlamentit, raportojnë në parlament, po kanë vetëm një detyrë, të mbrojnë interesin publik. Gjykata e lartë ka refuzuar rekursin e bërë nga ish-ministri Lefter Koka për të ndryshuar masën e sigurisë, ai qëndron aktualisht në arrest me burg deri në mbyllje të hetimeve dhe dërgimin e dosjeve në gjyq nga ana e SPAK. Koka, i cili ka marrë ndihmë mjekësore në burg për shkak të problemeve shëndetësore, ka kërkuar disa ditë më parë ndryshimin në masën arrest-shtëpie. Kërkesa e ish-ministrit të mjedisit Lefter Koka për ndryshimin e masës së sigurisë nuk është pranuar nga gjykata e lartë. Vendimi është marrë më 6 tetor në të njëjtën ditë me atë të shpallur nga gjykata e posaçme, e cila pranoi kërkesën e ish-deputetit Alçi Blako për masën më të lehtë, duke e lënë në arrest shtëpiak. Po ashtu gjykata e lartë ka rrëzuar edhe kërkesën për ndryshimin e masës së sigurisë të tre zyrtarëve të tjerë të arrestuar për çështjen e inceneratorit. Në këtë mënyrë, antarët e gjykatës nuk kanë pranuar rekursin e Lefter Kokës, Arend Smyrtezanit dhe Pëllum Babeshit, të cilët do vijojnë të qëndrojnë në qeli të paktën deri në përfundimin e hetimeve. Anëtarët e gjykatës së lartë vendosën mos pranimin e rekursit edhe për Etleva Kondin, për të cilën do vijojë masa e arrestit në shtëpi. Lefter Koka u arrestua më 14 dhjetor të vitit 2021 me urdhër të SPAK, ndërsa u shpallën në kërkim Klodia Zoto dhe Stella Gugalla, dy drejtuesit e kompanisë fituese të inceneratorit të Fierit dhe Elbasanit. Prokuroria speciale ka kërkuar 12 vite burg për Hekuran Markun, ai akuzohet për veprat penale, trafik narkotikesh, pastrimi produkteve të veprës penale dhe grupi strukturuar kriminal. SPAK ka kërkuar 12 vite burg për Hekuran Markun, një nga ish-truprojet e ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Ish-oficeri akuzohet për trafik ndërkombëtar droge dhe grup kriminal, ndërsa pak ditë më parë, gjykata e posaçme pranoi kërkesën e tij për gjykim të shkurtuar. I shpallur në kërkim pas operacionit Shpirti, Hekuran Marku arrestua në shtetin Gjerman dhe u ekstradua drejt vendit tonë në prill të këtij viti. Emri i Markut doli së bashku me të ish-truprojes tjetër të Tahirit, Agustin Deda. Ky i fundit është lënë i lirë në Francë pasi ka kërkuar azil politik dhe autoritetet atje janë duke shqyrtuar kërkesën e tij. Marku dhe Deda akuzohen si të përfshirë në skemën e trafikut ndërkombëtar të kanabisit, drejtuar nga Ilirian Duçallari. Sipas SPAK, dy truprojat kanë bashkëpunuar edhe me katër italian dhe një shqiptar për të trafikuar rreth 1 tonë kanabis drejt Italisë. Kjo sasi droge u sekuestrua më pas në Bari, ku u vunë në pranga dy persona. Në dosje thuhet se Marku dhe Deda kishin kultivuar drogë në disa parcela në Tepelen dhe ishin kujdesur për transportin e sasisë së lëndës narkotike. Ministria e Financave ka publikuar njoftimin zyrtar të vendimeve të marra këtë të premte më datë 7 tetor nga Bordi i Transparencës, që ka shënuar dhe rritjen më të lartë të naftës me 22 lek. Çmimi i shitjes me pakicë të naftës do të jetë jo më shumë se 245 lek. Ky vendim ka hyrë në fuqi që sot në orën 18. Rritje ka patur edhe benzina, e cila do të shitet me 204 lek, ndërsa gazi do të tregtohet me 78 lek për litër.
Të nderuar televizionistë, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë në takofshim.